Dinamo nuk shfrytëzon dot përballjen e dy kryesuesve për t'u ofruar sadopak me klasifikimin dhe i jep asist Vorës në luftën për mbijetesë. Debutuesit në fakt bën çdo gjë mirë në këtë 90 minutash, ku prurjet e fundit si portieri Kuka, mbrojtësi Turani me sulmuesi Tushe apo edhe sulmuesi Ezike i ardhur nga Elbasani, që vendosi takimin në të 37-ën bën çdo gjë mirë. Por sigurisht edhe ardhja e Rezart Mahus në stol tregon se Vora mund t'i prish punë çdo kundështari.